Si po ndihesh tani mbas këtij kualifikimi? Normal, të drejtën jam më i lumtur në botë, sepse gjithë e kemi pritën që të kualifikohemi, sepse kemi pas një grup mirë atë. E kemi ditë që ditën e parë që do bëjmë një gjëra të mëdha, sepse erdhi një staf i ri që dha një vullnet akoma shumë për me shku në Evropian. Një bashkoj grupin, pa më pasi kush lune, kush ja. Nuk ishit skuadër favorite në këtë grup. Nuk ishme, sepse ishte... Askush nuk parashikon dhe Shqiprin, po? Nuk ishte, por ishte Çekia dhe Polonia favorite, por asë njerën futbol nuk i dhjet. Pa më pasi, ndeshën e fundi me ishit farave, nuk e parave me dhe kërkush se do ishme 0-0, por kjo është futbolin, a e nuk ke fatë edhe nuk ishe asë si ta përshgullin, por gjithësi... Jam njeri më i lumtur sepse njeri më i lumtur në botë. Me 7-8 ndeshje kam shkuar në Evropian. Absolutisht. Gjithsesi kombëtarja ka një performancë të shkëlqyer. Mos ndoshta është merit edhe e trajnerit kjo? Normal, trajneri është merita aty që bën çdo ditë stërvitje që shef çdo lojtar kush është në formë më të mirë. Çfarë frymë i ka sjell Silvinho grupit? Një frymë që aq të mirë që si kisha pa ndonjëherë. Që i ka bashku nga staffing, nga ekonoma që lozën, qenë ati për, për bazë materiale, nga çdo send i ka bëhe një grup. Unë besoj se nuk mund të asë kështë futet mes që të ketë një përqarja ati. Pra po thua që Silvinho ka ditur të trajtoj si që duhet, të menagjoj situatën. Disi ti motivoj edhe lojtarët edhe staffet, gjitha. Të hapi ty derën për tyrën kombëtarën e Shqipërisë. Ajo është e kam thonë unë edhe shumë. Dhe ti ke thënë që ai të ka rilindur si futbolist. Unë kam thonë, unë kam qenë këtu, kam lozë edhe ke Partizani edhe i kanë në Hungari, Suedi, por gjithsesi ndonjëherë kur e pret ftesën nuk vjen. Nuk erdhi pra. Ti e prisi, ka, unë, për normal e kam pritur. Kur e ke pritur? Që kur e ke pritur ftesën? Që dimi 17 e kam pritur në ftesë. Për të luajtur me kombëtarën. Që kur kam ardhur me, kur kam pas kontakte që të vija te Partizani, e kam pritur për kombëtarën sepse edhe kur isha ke moshët e Maqedonisë, ne kemi qenë kualifikuese me moshët e Maqedonisë. Ti tani je 28, pra ke pritur 22 vjeç që pret një ftesë nga kombëtarja e Shqipërisë. 78 vjet kam pritur gjithsej, pa. Po si kam qenë edhe i vogël te moshët, do të moshët pa. Ishte momenti më i mirë. Edhe ke moshët e Maqedonisë kemi qenë një moment shumë i mirë sepse kemi qenë 8-9 shqiptar. Edhe kemi qenë kualifikuese me Izraelin, me Turqinë kështu edhe një ditë para se mundis për ngrumbullin marrin nga federata që eja. Po, e atë unisënishi, sepse kemi miqësore, duhet të shikojmë qalitarë se isha atë ko isha pjesë e Vardarit. Qëfar bërë në ato momente, kur mora këtë telefonat? Edhe, është normal, shumë e vështirë, tani po ta thesh gjëllitarë të thote, kur jetin kualifikuset, ka marë këmëtare e Maqedonisë, dhe atë moment që më kanë marë redi upi, telefoni kam thonë në babi direkt, unisa së më interesan për kualifikumat. Unisa direkt. E dëgjojmë, më së shumti këtë përgjigje nga futbollistët tan që edhe nëse luajnë me skuadra shumë të mira në vende të tjera të botës, të luash me kombëtarë shqiptare është. Un kam shumë lojtarë me kombëtarë. Është ndjesi tjetër. Shumë lojtarë kam që njoh. Edhe ju më pisin gjithmonë për emocionet që tep tifozëria shqiptare. Po. Edhe më thotë nuk e di apo. Unë i them nuk mund ta përshkruajsh sepse çfarë emocioni ti jep çe kur fillon ndeshja, nxemje. Tifozët në Albania na kupton. Kemi edhe një plis për ty me çfarë thua emocionet për kombëtarin. Plisi i po sigurisht plisi i golit. Ti vure plisin në atë gol, ishte goli i parë ndaj Çekis. Që ti shënove. Unë isha në pasporte, kemi qenë Të kanë ndihmuar Blendi sa ti ishte aty. Aty me. Unë i thash Gjuje, ai e dëgjoje Gjujti. Ai Gjujti kur i thash. Tani çan do përqindje ti. Zakonisht kur se ishte ndeshje shumë e vështirë në fillim edhe normal edhe Çekia sulmojke. Edhe pa kur erdhi momenti që mund ta marr topin edhe sa do pak e ngjon nga tifozët që po ngrihet zëri. Sa e kam dal topin po futa mes e gjuj. Mu mishi kokra. Po imagjino se çfarë presioni, përveç se adrenalini dhe presion shumë i madh. Po çfarë do thot për ty Astir të zgjidhesh ndër golat më të bukur të UEFA-s dhe të krahasojnë me holandezin Arjen Robben? Për mënyrën se si ti luan. Shumë energjik edhe pse fizik i vogël. Sikur po shikojmë Bayern e Munichut apo Hollandën domethënë. Me thënë drejtë normal, jam i lumtur sepse kur bën gol me kombëtarën është ndryshe, kur bën gol me ekipin është ndryshe. Me kombëtarën shef gjithë bota, gjithë me ekipin të bësh gol dhe të shohim vetëm disa shtete, po themi edhe është ndryshe, është emocion ndryshe me kombëtarën kur shënon gol, sidomos kur shënon gol ose fiton ndeshjen tifozët shqiptarë janë. Është adrenalin më e madhe dhe çdo gjë që po shumë mirë tani detyra u përmbush. Dhe adrenalina shpërbleu gjithçka tjetër. Tani do të shkojmë në Gjermani në qershor vitin që vjen.
çfarë po pret, çfarë si ndihesh ndaj gjithë kësaj? Normal ndihem shumë mirë, sepse festa e madhe normal që tani bësh një gjë shumë të mirë edhe puna. Puna ka qenë gjithçka, sepse kemi qenë me Comtok gjithë. Ka dita e parë edhe gjithë e kemi pritën që të kualifikohemi për në Gjermani edhe ka dhe emocione, besoj. Po më i mori ritualike në rastet e tillë? Edhe mund të kesh. Që ndjek? Por emocionet janë, nuk mund të menaxhesh. Çdo ndeshje ke lloj emocione, sepse sidomos ndeshja me Moldavinë atje ka qenë emocion shumë i madh. Ishte shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme për ne dhe kishme një ndeshje në dorë. Edhe ata skuadra e mirë, duhet të them. Skuadra e mirë, sepse po flasim për Moldavinë, kemi pas Moldavinë në Air Albanian që deri minutën 60 ka qenë vështirë më shumë. Shumë vështirë, po. Se tani gjithë kontarët gjithë janë motivuar, ishin ata kishin motiv për të luajtur. Po çdo skuadër do më tregu veten. Pa ti lund kundër Shqipërisë, po do më tregu se gjithë lojtarët e Shqipërisë lozin apo kampionat më të mira në botë. Këtë dohet na binte në grup. Keni zgjuar që do doja ta kishe për ball. Këta më bën gjithë kohë shpiti. Por zon, po do doja Gjermaninë ose. Gjermaninë po. Mos përmendi këto shtete të tjera, po Gjermaninë çfarë? Gjermani Shqipëri do ishte një ndeshje shumë. E fort konsiderueshëm. Mjafton edhe. Po ta hapim ne pra. Dhe këtë Gjermani që është tani, si dieta sjer, si dieta sjer. Ishte për ballin e bukur. Unë kam thënë edhe në intervista të tjera që me këtë grup që kemi, mbesoj se pa më pasi kush dhe na bjerë në i komtare shumë e fort. Isha dhe na bjerë shumë të forta. Që t'ju tregojmë edhe botës se kush jemi. Ta tregoni vetën, po. Që dini që pa, që jemi. Ju motivojnë skuadrën. Normal, po. Na motivojnë edhe t'ju tregojmë botës se me të vërtet që kjo komtare nuk ka qenë surprize. Kam parë shumë njerëz goca se po zgjatem, kam parë shumë njerëz që komentojnë tani nga këta komentuesit e TikTokut e YouTube-it edhe po flasin për Shqipërinë si skuadër, edhe tani gjithë po flasin me superlativa për skuadrën shqiptare, domethënë që ka habit. Po dëgohet Albania, po do. Absolutisht. Sepse e ka bër grupi ka qenë këtu. Grupi ka qenë edhe me stafin e ri që ka ardhen disi e menaxhoi gjithë situatën e stafit. Gjithë situatën e bashkoi lojtarët nga dita e parë, me të thënë drejtën. Nuk e di ça si e bëri se s'kishme as shumë kohë që njihemi mes vetes. Disa lojtarë kanë qenë që hera e parë edhe normal. Edhe nuk njihen ndoshta me njëri tjetrin. Nuk njihen shumë edhe me njëri tjetrin. Ne kemi shumë shoqëri nga çunat e kombëtares. Unë jam me Seferin ç'dimi 11. Jeni shok të ngushtë. Po, kemi qenë kombëtare bash, Maqedonisë. Kemi qenë me moshat e Maqedonisë. Edhe Ramadanin kam njohën ke Partizani. Kur ikë Ramadani erdha unë edhe aty kemi fillu bisedim pas Ramadanit. Kur shkoni juve jeni me shok dhome kur flini në hotelet? Po, me kë bie. Zakonisht rionë me Seferin. Me Seferin. Jeni me shok. Atë ka shok më shumë po. Jo, s'ka lidhje, jo po. Gërhet Seferin. Jo, jo, jo. Zakonisht ndryshojmë, jo, jo. Zgërhet. Kush gërhet deri jashtë vaj. Ja si po. Kush gërhet me skuqe, po. Se bëj gjithë atë rrugë vllai, vetë gërhet atë tjetri. Paktën të flëm, të mbledhim të kokën. Po, Jasir, duket ne nga jashtë shohim që ju keni bërë një loj fantastike në grup, edhe duket që më së miri e ndihmoni njëri tjetrin dhe nuk jeni po themi ato njerëzit protagonist, pra që të dalë vetëm unë edhe të bëjë unë dallimin. Ndërkohë, është çelës për këtë skuadër. Përpara lojës, ju me njëri tjetrin, çfarë bëni? Që ne, domethënë si motivoni njëri tjetrin, si e frymëzoni njëri tjetrin? Që kur apo jemi gjithë fokusum në gjithë në fokusum ditën e pa, që vjen ndeshja që mëngjes jemi gjithë fokusum se s'bëhet fjalë ajo sepse lonti ndaj kombëtarëve është shumë mira dhe do të jesh i fokusuar në çdo aspekt. Edhe normal fokusohemi nga çdo gjë sepse nuk e ke shumë vështirë të fitosh po ti jesh vetëm ti ose them unë duhet të bëj gol, nuk më intereson për lojtarët e tjerë, unë do të luaj për veten, ta drejtoj veten time. Mund të ja dalësh ndoshta në ndeshje. Po nuk mund të dalësh gjithmonë. Edhe unë mendoj se grupi që e ka bë, që ndihmojmë njëri tjetrin edhe në fushë, edhe është fushë që rrim. Ajo është fitoria më e madhe. Ajo është grupi që ti ke sukses. Absolutisht. Unë mendoj se mund të jesh edhe Messi, mund të jesh edhe Ronaldo ose po ti jesh vetëm do kesh sukses, por nuk do kesh vëzhgimsi ndoshta. Edhe Messi dhe Ronaldo udhëheqin në skuadrat e tyre. Kemi parë që dështojnë në lojrat në ndeshjet e caktuara se s'kan suport. Çdo lojtare pa. Po unë mendoj se grupi e bën ato që ke sukses.